Në muajin shtator do të fillojnë punimet për të ndërtuar stadiumin e ri në Tiranë. Lajmi konfirmohet nga vetë kryeministri Edi Rama gjatë takimit dhe bisedës së zhvilluar me kreun e UEFA-s Michel Platini, i cili mbriti sot për një vizitë zyrtare në Tiranë. Në një prononcim për mediat, kryeministri Rama u ndal tek gjendja e vështirë në të cilin ndodhet stadiumi kombëtar Qemal Stafa. Kreu i qeverisë deklaroi se gjendja e mjerueshme e këtij stadiumi nuk lejon zhvillimin e ndeshjeve kombëtare, prandaj për këtë duhet ndërtimi i një stadiumi të ri, i cili pritet tashmë të fillojë punimet në muajin shtator të këtij viti. Gjithashtu Rama është ndalur edhe tek programi i sportit në shkolla, duke u shprehur se shumë shpejt do të vendoset një program i posaçëm sportiv në shkolla për të edukuar brezin e ri me sportin e futbollit. Shtator do t'i dhurojmë kombëtarës son, po edhe për pjesën tonë kompeticionit, një stadium që do t'jetë në lartësinë e imazhit që duam për Shqipërinë, në Elbasan, në bashkëpunim me Federatën Shqiptare të Futbollit, qeveria do të financojë këtë operacion. Ndërkohë folëm dhe për të ardhmen e stadiumit kombëtar, i cili fatkeqësisht është jashtë standardeve sot për të mikpritur një ndeshje ndërkombëtare. Nga ana e tij, kreu i UEFA-s Michel Platini ofroi mbështetjen e plotë UEFA-s në ndërtimin e stadiumit të ri dhe në implementimin e programit sportiv në shkollat shqiptare. Il primo ministro ci penso con Armando e che verranno quando sarà. Ndërtimi i një stadiumi të ri është i rëndësishëm për kombëtarët shqiptarë të futbollit, por edhe për vizionin e përgjithshëm të futbollit në Shqipëri. UEFA shpreh mbështetjen e saj të plotë në ndërtimin e stadiumit të ri Qemal Stafa, duke filluar nga shtatori këtij viti. Të gjitha ndeshjet shqiptare do të përcillen të gjithë botën për sistemin e lojës. Kreu i UEFA-s Michel Platini mbërriti sot në Tiranë për të zhvilluar takime me krerët e lartë të shtetit shqiptar, si dhe të Federatës Shqiptare të Futbollit.